Tërmet i fort rondit këtë vend, ja sa ishte magnituda. Këtë të mërkur, një tërmet me magnitud 5 ka goditur prefekturën japoneze të Ibaraki në ishullin Honsho, njoftoi Agjencia Meteorologjike Japonisë. Tërmeti ndodhi në orën 20:40 me orën lokale në një thellësi prej 60 kilometrash, ka thënë agjencia. Për momentin nuk ka informacione për viktima të mundshme apo dëme materiale dhe nuk është lëshuar paralajmërim për tsunami.